Të shtëna me armë zjarri u dëgjua në aksin rrugor Orikum Llogaran në dukat Fush të Vlorës, ishin krisma të një atentati. Është qelluar mbi 10 herë nga një makine e cila ishte anës rrugës e përpasoi ka mbetur i vrarë brenda makinës së tij, një 27 vjeçar i cili mësohet se është Benjamin Bezhani, i dënuar më parë në Itali. Policia ka ngritur postbllokje të shumta deri te ujftot. Kur kanë kaluar 12 orë nga atentati i mbrëmshëm që tronditi fshatin dukat të Vlorës, policia ende nuk ka asnjë gjurmë nga autorët e vrasjes së 27 vjeçarit Benjamin Bezhani. Kjo edhe për shkak të rreni të vështirë ku ndodhi krimi. Një afërm i viktimës thotë se Iriu së bashku me familjen ishin njerëz të rregullt dhe se nuk ka dieni për ndonjë konflikt të tyre. Burimet brenda bluve të Vlorës bëjnë me dije se gjatë këtyre orëve janë marrë në pyetje mbi 10 persona, dëshmitarë që mund të kenë parë ngjarjen, të afërm të viktimës dhe banorët e fshatit. Të njëjtat burime bëjnë me dije se Bezhani është qelluar me armë Kalashnikov nga një distancë afërt mbi 10 herë nga pjesa përpara me makinës. Pjesa më e madhe e plumbave kanë goditur trupin e 27 vjeçarit. Makina në të cilën udhëtonte Iriu, Mercedes-Benz ngjyrë gri, është bërë shosh nga plumbat. Policia Vlorës po heton disa pista ku më kryesoret janë shkuara 27 vjeçarit i cili ka vuajtur një dënim në Itali dhe ishte kthyer në Vlorë pak ditë më parë, por edhe konflikte të kohëve të fundit. Benjamin Bezhani është djali i Fazli Bezhanit, i cili është pjesë e njësisë administrative. Ngjarja ka ndodhur 50 metra larg rrugës kryesore Vlorë-Llogara.